Pra 75 milion euro janë kësti i pari parave që Kosova do t'i marrë nga pakaj e bes për mështetje për energji për Balkanin për një në, në vlerë prej 1 miliard dhe euro shtë kryuran nga beja dhe shtetet antarë dhe saj për t'indi mua rajonit që ta ka përcej krizën energetike dhe rritjën e madhe të qëmimeve të energjis që i ka shkaktuar pushtimi i ploti Rusis në Ukrajinës por për çka saktësisht do t'i përdorë Kosova këto mjetë. Nga 75 milion euro, një e treta ose 25 milion euro do të shkojnë për subvencionimin e faturave të energjisë dhe metodave të ngrohjes alternative si druri dhe peleti për rrëth 200.000 familje. 15 milion euro do të përdorën për subvencione për faturat e energjisë të barabarta me shumat që ata i kanë kursyër krasuar me muajin e njejtë të vitit të kaluar. Kjo mas do të zbatohet për periudhen janar-pril 2023 dhe nga ajo pritët të përfitojnë rët 160.000 familje. 35 milion eurot e tjera do të përdorëm për të ndihmuar familjeve dhe ndërmarjeve mikro, të vogla dhe të mesme, që të rrisin eficiencën e energjisë rrëth 12.000 familje që banojnë në shtëpi private apo banesa në objektet e strehimit social, do të mbështetën me përmirësimin të termoizolimit, fasada, dyër dhe dritare, ndërsa 10.000 familje të tjera, do të mbështetën me blerje të paisjeve eficiente. Rëth 1.000 ndërmarje të vogla dhe të mesme, do të mbështetën për të blerë dhe instaluar sistemet të ngrohjes me energji eficiente dhe burimet të ripërtrishme të energjisë si që janë panelet djelore, fotovoltaike ose termike. BA Ambetët ofruesi më i madhe ndihimës financiare për Kosovën me 1.2 miljard euro që nga viti 2007-2022 të ofruara përmes instrumentit të asistencë